Atje u krijua miti i këmbëmadhit. E? Atje u krijua miti i këmbëmadhit. Në pyll. Bud Spenceri. Pyll thotë kjo, Bud Spencer. Jo më vlla, jo, këmbëmadhi si mitologji, e ke parasysh? Pra. Si në pyll më vlla, u kriju në pyll, në pyll jetonte ndoshta ai, pa s'u kriju në pyll, e krijuan njerëzit. Ha, kriju një. A, a, po prit një sekondë, jep ne ndihmë se. I, Ilir Beqaj. Ja, ja, tash. Po pra, ai ai ka këmbën e madhe. Ore, jo kush ishte këmbëmadhi, ku u kriju? Si, po ku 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 i dimë ku ka vajt prindrit e atij valla, po. në një shpellë. Po. Ka kanë qenë. Mitologjia se mami, ju... mami këmadhe dhe babi këmadhe. Po mund të ketë qenë, mund të ketë qenë edhe ndryshe tipi, se mund të ketë qenë mami dhe babi mund të kenë qenë këmbë vegjël. Edhe po. varet me cilin e ka pas mami këtë, mund ta ketë pas me një komshi këmbëmadh. Nice. Po, u kanë jetu dhe në Elbasan aty afër asaj, ç'a quhet? Metalurgjik. Ku ke metalurgjik? Jo, jo, ishte. Ja, ja, ja. Nëse ju s'jeni as për E kalojmë, që ku u krijua? Se s'du pas te rruga Bardhyl është kriju kjo, mu ke Shabazja, ke 24-shi. Çfarë? Ka qenë Genci nga Genci fushkrujsi se njefni ju? Jo. Jo. 52 i komën e rëlla. I tremshin kalamojt atyre, unë maj men, luti nëna ime, unë kam qenë i vogël atyre, se Genci nuk rromo. E thoshim kur s'hajshim bukën. Haj e thoshte se erdhi Genci. Kush Genci s'u tremshim ne kur thoshte këmbëmadhi vinte ndonjëherë Genci për vizitë i fshite komët atje, bote kështu vija vija tapetin këtë dera. Ua, çfarë më bën. 52 koma, më Po si ta gjenim ne këtë Po Gencin? fiks. Si ta gjeshit? Po vene pra trunin në punë, si ta gjeshit? Mirë ka, vene në punë. A, kalo të tjetra. Ky tjetër kjo është kjo është kështu. Quhej misioni i fundit hënor, ky që u bë tash. Çka kishte? kjo? Artemisi, Artemis dyshi. Artemis 2? Po. Prit. Artemis. Para dilka. Rrafsh. Se këtë kisha ngel se më dilte, s'më dilte Apollo, dilte me i kështu, më mbrapa, po Apollo ka qenë atëherë apo jo? Ne, atëherë, atëherë. Ama kur kanë qenë që i bën këta? E, Me që s'pas ka më pyetje për ne, Rrafsh, hajde, ciao. gjithë mirat. Mirë më la, që do të Se që do thashë mos u listi. Përshëndetje gladiatorëve. O më se janë çuot. Gladiatorët? Po ja, ja bën Cezari. Po s'ke qenë Tironca. Ai që heq dorë nga bindjet e nga qëndrimet e mëparshme dhe kalon në anën kundërshtare. Ah. Dashnor Sola. Dezertor. Dashnor Sola thot. Lala pa një dopja. Lala po një dopje. Ku di gjanë sa ka pi Lala? Tre dopja. Tre dopja. Mund t'i ketë fut në i birë. Një, që të temën? Seriozisht e ka? Rrym ajri. Korrent. Korrent. E mbyllë çik se po korrent, mbyllë Hajde, se se vazhdojmë, boni Vazhdojmë korrent. punë të juja. Banor i Kretës, Adi Mamusi. Pa mami. Mamusi. Sa vite u bëha ne këtë E drejt? zoti mo. Adi mo. Ore, me, nga Kreta merren pasaport greke apo s'ka lidhje? Merr, merr, aty është, është ishull. Oh, Po. këne nga pjesa turke apo greke? Jo, greke, Greke, greke. bra. është. Pa prap me gjithë atë pyetje. Aty është Koloseu, ke rruga Dorsit. Po, ke rruga Dorsit. Lokal. Ose ke Petronini, se del dy. Super, super. Sa kemi tani?